Pas deklaratës së afronës reagon Blero, e quan mos mirënjohëse. Ndonë se menduam se Blero dhe afrona kishin një shpresë bashk, pas urimit që a i bëri për ditëlindje. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duket se debati dhe kunjat kanë filluar sërish. Ditën e djeshme, Afrona është shprehur se ka humbur me kohë, ndërkohë që as Blero s'ia ka lënë mangët. Ai ka bërë një postim ku shkruan: "Mosmirënjohja është monedhë zakonshme me të cilit njerëzit paguajnë." E me sa duket, fjalët e Afronës i paskan djegur shumë. Dueli u hap, tashmë do të presim.